Përshëndetje nderuar televizionist, materiali që ju ndoqët pra bënte fjalë për sportistin e talentuar shqiptar i cili është kampion i vendit pra i Shqipërisë për shumë vite, njëkohësisht është kampion i Ballkanit, po ashtu është nën kampion i Evropës dhe zë vendin e 7 në botë për karate dhe unë kam këtu në studio, është Adrian Hadibejaj. Adrian, mirë se ke ardhur. Përshëndetje zot Igani, faleminderit për ftesën. Është interesante ndërruar të rëshikuas pasi fusha e karates është një fushë jashtëzakonisht e sukseshme në shqiptarët. Ne kemi patur shumë talentet të cilët kanë spikatur edhe në botë, pra bëhet fjalë për karaten, ku mund të përmend të respektuarin i cili ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh në kinematografinë shqiptare, siç është Malota, pra në këtu në Amerikë. Gjithashtu kemi po bashkëdhetarin e ti tjetër kemi Zorani Vezaj, për të cilin kam një respekt jashtëzakonisht të veçantë, pasi kam pasur disa herë në studio, po ashtu kam intervistuar dhe shumë artistë të tjerë, por kur bie me kampionët, sigurisht këtë frikë, edhe ndoshta biseda do të bëhet pak më e qetë pasi juve të karatesë në njëherë të godisni. Do të ishte me shumë interes për teleshikuesit, pasi një prezantim i tillë është një prezantim dhitos. Cili jeni ju, kush është origjina e familjes tuaj dhe pak për fëmijërinë tuaj, urdhoni? Po, unë quhem Adrian Hadribejaj, jetoj në Tiranë, ja isha në prag të mbarimit të fakultetit juridik, edhe sa po nisa shkollën, universitetin tjetër të sportit, që është instituti i sporteve. Familjen e kam nga Tirana, lindur dhe jetu në Tiranë, me origjinë të largët jam nga Përmeti. Fëmiria ime, që në moshën 6 vjeç, unë kam nisur sportin e karates. Nisi si diçka, si çdo fëmijë, të isha i çik i lëvizshëm, me fëmijët e lagjes, bësha zieshim, bëheshim kështu. Edhe ka qenë një periudhë që atëherë ka qenë koha e këtyre filmave, Van Damme, Jack Torrance, shifshin filma edhe i bonin me njëri tjetrin. Ndërkohë që në ato kohë unë u njoha me trajnerët e mi, që akoma isha aktualisht kam 15 vjetë që trajnoha me to, Pari Dule dhe Ramiza Ismail Geci, Gjerasin që ti përshëndes këte nga larkë, që kanë dhe një kontribut shumë të madhë për mua dhe i falenderoj shumë. Sa ko kini që mereni me karaten? Me karate kam plot 15 vjetë. Në fillim, ishte diçka, si që thamë, shifshim filma, ishte gjoj diçka e bukur, është i sport që ka i disiplinë veçantë, që të bënë ndihesh më i fort, më këshu me tjerët. Po me kalim në kohës vjen duke u zbutur, duke respektu tjerët, duke kriju besimin në vete që nuk në rrugë, çdo vend nuk ta bërë në syri tërt për diçka. Është gjëja më kryesore që ka ky sport dhe para na ecën gjithë botën, sepse fëmia rritet me i mësohet që të ketë besim ke vetja. Edhe tre gjërat janë bazën karate me fel. Fokusim, respekt dhe disiplin. Të janë tre gjërat bazë që një fëmi mund të rritet shumë i disiplinum. Qëfar do të kuptojmë me fokusim? Me fokusim kuptojmë që në qofë se hymë asaj rrugë, du të fokusohem i të shkëm drejt asaj rrugë. Nuk ka devijime. Në qofë se të arrim majën, du të ketë vetëm një rrugë të drejt. Në qofë se fillon devijime, të shugjërës nuk... 15 vjetë janë një eksperiencë. Ju jeni tash 21 vjetë. Po. Pra një jetë të tërë në sportin e karates. Është një sport cili unë e prezentova si masiv ose të dashën në shqiptarët. Pasi shqiptarët janë vetë ashtu nga natyra që kanë qefë sportin. Dhe karateja aq më tepër që ka një veçorit tjetër të cilën në më poshtë do të flasim. Si është organizuar ky sport në Shqipëri? A është masiv? A është institucionalizuar si sport dhe a ka suport të shtetit? Dhe veç personit tuaj, a kemi të tjerë kampione në jo të Shqipëris, për kampion Balkani ose Europe në Shqipëri? Karateja është ka hyrë në basë në viteve 90, ka si edhe një profesor Enver Cakiqi, a hapi për e të parë në Shqipëri, a hapi në Elbasan, në Tiranë, në disa zona. Aty e nditi 3 muaj, dhe futi bazën e karates, pasaj u largua për arsyet e ti, dhe më pas, trajnerët që kam unë aktual, ndërkohë që
ishi, ushtronin sportin e karates, fillun ta mbanin me ta mbanin vet. Duke futur të rinj të asaj kohe, duke bërë nëpër Maqedoni, Kosovë, bënin shumë seminare dhe avash avash të kaluan vitet, ato bën më profesional. Në 91-shin është krijuar Federata Shqiptare e Karates, më thënë që kemi federatë, njifet nga shteti, njifet nga Federata Balkanike, nga Federata Evropiane, nga Federata Botërore, në gjithë botën, njifemi. Dhe atje nga 91-shi ka 20 vjetë që karateja ka lindur edhe ka lulëcuar. Kush e suporton nga ana ekonomike? Ministria Kulturës, Ministria dhe Sporteve. Mm-hmm. Ajo na suporton. Por... Kini trajtim, në një trajtim të kënaqshëm? Kushtet Shqipëri, trajtimet janë shumë për të ardhur keq, sepse një sportist si kalibri ti me tjerë që kanë dhënë shumë për shtetin, nuk e meritu asi që dhe me thë, nuk... Që kanë përfitu shkollën, që kanë përfitu që janë bërë pak i njohër, si me thënë, nëse këshu, po nga ana financiare shumë dobë, sa që në sa bëra 18 vjeç, u detyrova që edhe nga kushtet e mija të hapja një ekip timin, që si edhe për të hapur një klub timin, dhe si edhe unë të mbjetoja me fjallë mos i bia në shumë qafë familjes. Po, pa, ca ditë është pash një emision në rubrikën sportive, për mundësin Shkodrani, cili i shkuar... Po, Elis Guri, po. Biles e kam shok, a i para një viti e gjysë, shkoj në Bulgari, e kërkuar do të federatës bulgare, dhe në Shqipëri ai u donuar për 3 vjetë mos merte pjesë, për shkak të Komiteti Olimpik që u bënë ca rëmuja, dhe një vit ju desh ati që... Se do të kuptuar, Komiteti Olimpik është brënda Shqiptarve, i Shqiptarve. Po, Komiteti... Pra Shqiptarë dënoj një kampion bote që e sot ajo, tani e dënoj mos marri pjesë në sport, ara i shkon... Dënoj dhe... sepse ndodhi konflikt u zunë atje dhe... Po të kuptoj, Tash për brenda një vitit ai doli nën kampion Evropë, vën tretën në Evropë për Shqipërinë dhe brenda vitit doli edhe vën tet në lojet olimpike në Pekin 2008-s dhe ja ku është para ca ditësh doli kampion bote. Po për po. Mm-hmm. Për ngjyrat e flamurit bullgar. Nga se vjen kjo për shembull? Tash doli edhe vetë trajneri i tij, ishë sekretar të atës mundjes. Jo vetëm për mundësin që bëjmë fjallë, por është, në përgjithësi si fenomen, si e kupton t'i këtë? Ishte diçka, në qofë se Elisi vazhdojnë dhe në Shqipëri, a i nuk ishte dhe peshu me madhe, a i nuk ka pas asë njërë një kundështar aty që. Pak dhe t'kishte një kundështar që t'bënd edhe në servitje, e kupton? Po? Se duke ushtruar, duke ndruar shumë partner aty dhe rritet niveli. Një, e para, e dyta që s'ke kushte ku të servitesh. Në Bulgari ai shkoi dhe bëte shërbimin në Majt Malit me fjal, që është ajo atmosfera më e Majt Mali kemi neve se ti mund të shkosh Majt Mali, po ti si Majt Mali s'ke palesë, s'ke ku ri, s'ke ujë që të lahesh atë. Unë më shumë doja të dinja se ku mungon azhonimi, cila është ke shteti, pse shteti to talente nuk i suporton. Si e ndjeni juve, të vërtetën, nuk bëhet fjalë për këtë qeveri, për gjithë qeverit. Gjithë është ke mundësit financiare, në qofë se ishin ato, do kishte mundësi që të kryoshin palestra, të kryoshin vënde, sportistët do pagueshin, do vinin më shumë sportistë. Ti po të shikosh në Shqipëri, sporti është duke në rënje. Sidomos mosha që prek më shumë është mosha 18 vjeqë. Nga se vjen kjo që vjen në rënje? Juve nuk e mendoni se shteti, Ministria e Kulturës dhe Sporteve duhet të investojë, ju jeni privat dhe keni hapur një shkollë, një klasë atje. Pra, ka shumë privat që kanë hapur fitneset, që bëjnë njerëzit gjimnastik. E nuk pas ka shteti aq parë sa të hapi një palestrë ose dy palestra për kombëtaren, për sportistët cilësor. Se di shteti mundësit i ka, po për sportin s'ka dhënë. S'ka dhënë dhe është për të ardhë keq, me thënë dhe. Cilat janë disa nga kampionatet që juve do të veçonit për këtë e bisedë, pjesëmarrjet, do më në ku kini marrë juve, si kini filtuar të meni kupa, të meni medalje, pasi të ndërgohet të rishikues këtu në këtë revistë, unë kam plot materiale që janë diplomat, cilat
Adriani ka fituar me djerës, me mund, sakrific, edhe është për të lavdëruar, janë marrë në Gjermani, janë marrë në Bulgari, janë marrë në Londër, janë marrë në Greqi, në Maltëzi, dhe medalet ju shikoni, cilat i patë edhe në emisionin tonë. Pra, gjitha këto janë një punë dhe aq më tepër që unë respektoj Adrianin, janë një punë shumë me pasionin tënd dhe jo shumë i suportuar nga shteti, qoftë nga familja, familja ndoshta ka dëshirën, por nuk ka mundësi ekonomike aq shumëta. Shiko, po pa dhe vullnetin, po? Dhe po të kesh një synim, gjithçka mund të arrijet. Në fillimisht, kur kam fillu sportin e karates, ose në fillimet kam qenë më, në qoftë ishte me nivele, me fjalë, u rjeshtonim në rjeshtë me isha i fundit, në basë gjitha tyre sportizve. Erdi koha që avash, arrita dhe t'jem sportist që kam nivelin më të lartë në Shqipëri. Konkuroj për flamurin, sepse kemi dhe Enver Idrizin, që ka dalë kampion bote, po ka dalë për Kroacin, po shqiptarësht. Të lumë. Pasë të shkojmë kësë synimi se ku do të shkosh ti, cila është dëshira juaj, pa endra juaj, da fol pak cila është medalja parë që ju kini marë dhe ku e kini marë dhe cila është medalja e fundit. Dhe cilin do të veçoni në ato medalje, pra si një eveniment të rëndësishëm të aktivitetit tuaj, pasi ne nuk e kemi ndjekur gjithë aktivitetin? Medalja parë është kur kam dalë kampion kombëtar, kisha 7 muaj që ushtrosha, bëja stërvitje. Në cilin vit? Flasim këtu edhe në 97-ën. 97-ën. Dhe dera atër, vit për vit, vit mas viti, më kam dalë kampion kombëtar. Kam 15 vjet që jam kampion kombëtar. Që nga moshat, kalujem ke të rinjë, pasaj ke juniorët, dhe i ke të rriturit. Si është konkurenca në Shqipëri në peshën tuaj? Ju keni kaluar disa pesha, si ka qenë konkurenca? Konkurenca ka qenë fort, shumë fort. Më bërë para, duke ardhu, dhe i sa vitet e funit, nuk kam pas më konkurencë me i verë, nuk kam pas më kundështarë që të përbalej me mu, gjithmonë kundështarë të i kam parë në nivelin botëror dhe evropian. A me ndonë se kjo të dëmton pak cilësimin dhe nëse s'ka konkurencë? Ishtë nga pingat kryesore që në basë 18 vjetë që unë arritat garoj me të rriturit, nuk isha asë në stërvitje, nuk isha partner, që të ushtërojë, që gjithë shka vetëm, edhe bëja ushtroja me më të veqër se vetja. Dhe e që më kam bajt gjallë mua që më kanë dimu familja, shumë këshu që më kanë dhënë mundësin që këja të bëja ndeshje jashtë. Po, para se... është një sakrificë shumë e madhe që asë një nga sportistës shqiptarë nuk e ka bërë edhe... Para se të shkojmë ke medalit e tjera që kini marrë, ke titur e tjera, që është karateja në vetë vete, si ndajt sporti karates? Karate do të dorë bosh. Në përkëthim, dhe me thëmë. Dorë bosh, dhe me thëmë që një sportist i karates është me dorë pasra, e kupton? Pra nuk ka mjetët tjera fizike, gjera, po. Vetëm robat, shumë kimono, ato të bardat, gjaketa, edhe ripat që ndanë me grada. Pra e mësuam tashme që karate do të thotë dorë bosh. Ndeshjet, quhet kumite, në gjuhën e karates, edhe... Ke fëmit është 1 minutë e gjysë, ke trinë 2 minuta dhe ke triturit, ku jam unë aktualisht është 3 minuta. E sa lojë karate është kemi dhe në cilën në gjeni ju e bërë një pjesë? Kemi shumë lojë karate, karate mund të cilësojmë për shëmbull, si që është marrë mi fjallë akulloria, dhe akulloria është me shumë shije, është me lulleshtërë dhe banane, duvdo me shumë shije. Po gjithë thejnë është akullore, është karate, kuptoj? Edhe ndahet në disa disiplina. Unë në bëj pjesë ke Shotokan, është stili, për hapur në botë, kemi dhe vador ju, shitor ju, që ndryshojnë vetëm disa gjërat vogla, pozicionet vogla, po në ndeshje, kumite, janë gjitha bashkë, futën gjitha këto në ndeshje, nuk ka pasaj dalim, sepse karateja ndahet në kata, është demonstrim imaginar, do me thënë që një person demonstron është i vetëm, sigur po zjetë me 4-5 veta tjerë, edhe është me nivele katat, edhe kumitet që janë ndeshjet. Ndeshja zjatë 3 minuta, ta arena është në 100 metra katëror, që është në mes, është një tapet blu, jashtë tapetit blu është i kuqë, dhe po dole jashtë tapetit kuqë, është kundështari merë faul. Ndeshja është që të thamë për 3 minuta dhe
më shdashu për shumë në një kampionat evropian ose në kampionat tjetër, bësh 6 muaj stërvitje vetëm për 3 minuta. Imagjino që tensioni ke, sa psikologi duhet, forcë, shpejtësi, duhet gjitha për 3 minuta. Dhe një person që nuk e di për sportin e karates, kur thuj, sa ke roundi 3 minuta, sa që mësu për shumë në boks 5 metrë raunde. Po, ti e bën një round, fiton një grush tjetër, roundi tjetër, ke kome, fiton pa marsh, pa ty e ke gjitho gjitho e ke brënda 3 minuta, që se kundë është arit merë pikën ty, ikin sekundat. Me shumë e rëndësishme, edhe për shikuset për ta kuptuar se të balafaqohesh vetëm për 3 minuta me një person, është shumë papesueshme, që të kesh një përgatitje 6 muaj, një vjeçare, edhe për 3 minuta të japësh atë maksimalin të tjesh fitus, pra i... Për 3 minuta ti je humbës, dhe humbën direkt, dhe për 3 minuta ti fiton ndeshjen. E kuptohet dhe pasaj arrin me nivele.